Miq të nderuar të televizionit Besa, kudo që jeni mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin e Mysafir në studio. Sonte në kuadrat e emisionit Mysafir në studio kemi të ftuar Kujtim Gashin, kryesuesi i Kuvendit Komunal, me cilin do të bisedojmë për shumë çështje që lidhen pikërisht me Kuvendin Komunal, mbasi që Kuvendi Komunal i Komunës Prizrenit është shpall njëri nga kuvendet që më shumë i ka mbajtur mbledhje dhe ka pas rezultatet e konsideruara. Njëri nga rezultatet e konsideruara në kuadrat e punës së kuvendarëve, natyrisht do të kuvendet konsiderohet pikërisht miratimi dhe i buxhetit, por jo vetëm kjo, ne kemi pasur edhe shumë pika të rëndësishme në qytetin e Prizrenit, me cilat e kryesuesi Gashi natyrisht ka udhëhequr kuvendin. Zotër Gashi, mirë se vjen në emisionin tonë. Mirë se vjen, zotër Qas. Faleminderit për ftesën edhe përshëndetje për gjithë shikuesit e televizionit Besa. Sonte bashkërisht do të bisedojmë natyrisht për një temë të cilën tani më e kanë qytetarët e njohur, sepse ju si kryesues keni arritur që të mbani një numër rekord të mbledhjeve të thuash në nivel të Republikës Kosovës dhe shumica e kuvendeve ose shumica e seancave tuaja në Kuvendin Komunal kanë qenë seanca suksesshme për miratimin e shumë pikave të rëndësishme në interes të qytetarëve. A mund ta flisni pak për organizimin e atyre mbledhjeve, sa janë mbajtur dhe natyrisht për të gjitha ato që kanë qenë në shërbim të vetë qytetarëve? Po, zotër Qas, ashtu siç e thatë ju, ne para disa ditësh kemi marrë pjesë në takimin që ka organizuar Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal me kryesues të Kuvendeve Komunale me qëllim të raportimit nga ana e Ministrisë rreth monitorimit të seancave të Kuvendeve Komunale të gjitha komunat e Kosovës. Dhe ashtu siç e thatë edhe ju, Kuvendi i Komunës Prizrenit del të jetë kuvendi më funksional, për shkak se deri më tani ka mbajtur 14 mbledhje, për të cilat 12 mbledhje të rregullta dhe 2 jashtëzakonshme, dhe ka të planifikuar edhe një mbledhje për këtë vit, që na kupton se Kuvendi i Komunës Prizrenit do të përmbyll vitin 2015 me 15 seanca të mbajtura. Në kuadër të këtyre seancave, në gjitha seancat kanë marrë vendime të rëndësishme për interes qytetarëve të Komunës Prizrenit dhe edhe në këtë drejtim Komuna Prizrenit del të jetë më e mira, sepse ka marrë rreth 40 vendime të cilat drejt për drejt ose tërthurazi janë në interes të qytetarëve të Prizrenit, duke përfshi edhe miratimin e një rregullore, pastaj edhe revidimin ose 5 rregullore të reja të cilat janë proces e të cilat pritën të miratohen në seancën e fundit të vitit. Marrë në tërësi, ky ka qenë viti më i mirë i kësaj legjislature sa i përket funksionimit të kuvendit, dhe e them me plot të drejtë që edhe disa nga komisionet të cilat janë themeluar janë komisione shumë të rëndësishme dhe që kanë marrë vendime mjaft të rëndësishme në interes të qytetit Prizrenit dhe të komunës Prizrenit. Kuvendi i Komunës ka themeluar edhe një komision të veçantë për menaxhimin e kompleksit Evropa, një problem i cili ka qenë i shumë vitësh dhe i cili ka ngacmuar natyrisht raportet mes komunës dhe Komisionit Evropian. Dhe ky komision pas një pune disa mujore ka marrë vendim që kompleksin Evropa ta rifunksionalizojë dhe sot ky kompleks ka filluar të funksionojë në mënyrë më të mirë të mundshme, duke bashkëpunuar ngushtë edhe me mekanizma të tjerë të cilat kanë qenë pjesë e kompleksit Evropa, me Agjencionin Rajonal për Zhvillim dhe me zyrën e Komisionit Evropian në Republikën e Kosovës. Dhe gjithashtu, sigurisht do të kemi mundësi të flasim për komisionet pak më tutje, po thash edhe një herë po e them që viti 2015 del të jetë viti më i mirë deri më tani, sa i përket punës Kuvendit të Komunës. Kemi rreth 40 vendime të marra, 6 rregullore, të cilat janë rregullore shumë të rëndësishme për funksionimin e Kuvendit të Komunës. Dhe sigurisht kemi pasur debate të ndryshme të cilat ka zhvilluar Kuvendi i Komunës Prizrenit. Njëra nga pikat kryesore të thuash për secilin kuvend është pikërisht edhe miratimi i buxhetit, miratimi i cilin edhe natyrisht në komunën e Prizrenit, në kuvendin, në seancën e caktuar pa të kaluar me sugjerime, por megjithatë me shumicën e pikave dhe shumicën e votave të kuvendit. A mund të flisni pak për këtë, sepse kjo është parsore të thuash për një punë të kuvendit? Po ku miratimi i buxhetit në Kuvendin e Komunës i ka paraprit një debat i gjerë dhe një bashkëpunim i ngushtë mes kuvendit dhe kryetarit të komunës. Sigurisht që ju e dini që ne kemi qenë pjesë e gjitha debateve që ka organizuar kryetari i komunës, 7 debateve në Prizren dhe në zonat për rreth Prizrenit, duke përfshi pjesën e Hasit, pjesën e Zhurit,
pastaj pjesën e Vrinit, pjesën e Lumbardit, pjesën e fshatrave të Korishës dhe Velezhës, edhe pastaj tobimin përfundimtar në sallën e shtëpisë së bardhë, ku në gjitha këto debate kanë marrë pjesë edhe anëtarë të kuvendit, se të përsa afërmi kanë dëgju brengat, kërkesat dhe propozimet e qytetarëve të komunës tonë. Dhe pastaj edhe kuvendi komunës përmes Komitetit për Politikë dhe Financa ka zhvilluar edhe 3 debate publike, duke përfshi klubet sportive, ansamblet kulturore të komunës sonë dhe mekanizma tjerë të interesit të cilët kanë qenë pjesë e interpretimeve dhe pjesë e propozimeve për buxhetin e komunës për vitin 2016. Pastaj, me një seancë të rregullt pune, kuvendi komunës pas shqyrtimit që ka bërë për buxhetin komunal, natyrisht në formë dhe me shumicë votash që ka miratur. Ju keni qenë pjesë e monitorimit të kësaj seance dhe shihni që propozimet që kanë qenë pjesë e buxhetit kanë qenë kryesisht propozimet që kanë ardhur nga lokalitetet e ndryshme dhe nga propozimet të cilat janë marrë në debatet publike. Thënë ndryshe, rreth 90% e buxhetit komunal është pjesë e propozimeve të qytetarëve të komunës tonë, duke përfshirë këto debatet që i kemi zhvilluar në lokalitetet ndryshme edhe në komunën e Prizrenit dhe gjithashtu janë inkorporuar edhe kërkesat tashmë të njohura të 2 klube publike, klubit futbollistik Liria dhe klubit basketbollistik Bashkimi, pasi që tashmë dihet mirëfilli që klubi Liria është pjesë e garave në Superligën e Kosovës, duke pasur që kishte një rënje viteve të kaluara, si komunë kemi qenë të interesuar pas që ta marrim në menaxhim, të organizojmë një kuvend ku do zgjidhen organet e klubit dhe besoj me sukses e kemi arritur, duke dhënë mundësi që klubi futbollistik Liria të udhëhiqet prej njerëzve të sportit, prej njerëzve që kanë qenë pjesë e klubit kohët më hershme dhe gjithashtu të kemi parasysh që tashmë për herë të parë në historinë e klubit Bashkimi, ky klub zhvillon gara ndërkombëtare duke qenë pjesë e Ballkan Ligës dhe është kënaqësi e veçantë që gjendet në krye të tabelës sa i përket Ligës Ballkanike të basketbollit. Sigurisht është një investim që ka bërë komuna e Prizrenit, pasi kemi marrë propozimet e anëtarëve të klubit, menaxhmentit të klubit dhe pasi kemi vlerësuar një menaxhim të suksesshëm në këto 2 klube publike. Vlen të theksohet që pjesë e buxhetit do të jenë edhe mbështetja për ansamblet kulturore të komunës së Prizrenit, pastaj për organizata trajnore, Këshillin e Veprimit Trajnor Lokal dhe padyshim që pjesa tjetër do të jetë pjesë e investime në të gjitha projektet kapitale që qytetarët e Prizrenit kanë propozuar për 2015 dhe interesat e tyre janë të gjitha të inkorporuara në projekt buxhetin e vitit 2015. Sigurisht gjitha propozimet edhe të kryetarit komunës dhe të ekzekutivit janë pjesë e këtij buxheti dhe ju po shihni që tashmë kemi një fillim në mbar të përurimeve të projekteve të vitit të kaluar dhe sigurisht që në fund të vitit 2015 ato të cilat i kemi meratuar këtë vit do t'i përurojmë sepse janë projekte të shumta të cilat deri për ditë do të ndikojnë në mirëqenien e qytetarëve të komunës tonë. Zotri Gashi, ju në mes tirash keni bërë dhe njërin nga komisionit i cili ka të bëjë pikërisht me emërimin e kryetarëve të bashkive lokale, bashkive, lagjeve dhe të tjera, dhe i cili është në proces, por që deri më tani ka qenë mjaft i suksesshëm dhe ka treguar një aktivitet të dukshëm me cilën natyrisht kuvendi edhe këtë rast edhe komisioni përkatës në krye të cilit komision jeni ju mund të ketë lavdrata sepse ka arritur që përpos ndoshta për herë të parë në gjithë këtë historik të caktoj për shembull kryetara dhe gra gjinisë femrore ose vajzat të cilat natyrisht do të udhëheqin fshatra të caktuara ose lagje apo bashki lokale. Po, realisht ne kemi hartuar një rregullore për bashkëpunimin e komunës me fshatrat, lagjet dhe vendet urbane dhe pas hartimit të kësaj rregullore kemi themeluar një komision në kuadër të kuvendit që e udhëheqi unë, i cili është i përbërë edhe për subjekte të tjera politike dhe kemi filluar me një agjendë, që ne kemi miratuar këtë komision të bëjmë tubimet publike me qytetarët për zgjedhjen e këshillave të fshatrave apo që njihen në të kaluarën si pleqtë e fshatrit ose kryetarët e bashkive lokale. Pjesën
e parë kemi pas lokalitetet e zonës së Hasit dhe pothuajse 90% të fshatrave të Hasit kemi zgjedhur këshillat me një pjesëmarrje masovike të qytetarëve. Dobimet janë të hapura dhe janë transparente. Ftesa publike i bëhet qytetarëve 10 ditë para kohe dhe pastaj gjithë qytetarët kanë mundësi të jenë pjesë e këtij dobimi publik dhe të japin kontributin e tyre për zgjedhjen e këshillave, për zgjedhjen e përfaqësuesve të tyre. Pastaj kemi kaluar në pjesën e Vrinit, ku pothuajse edhe aty një pjesë të madhe të fshatrave kemi përfunduar, pjesën e Zhurit, pjesën e Korishës me fshatrat Velesh, Shpenadi, Caparc dhe Trepetic, edhe këto fshatra kemi përfunduar. Tani kemi hyrë në fazën finale apo fazën përfundimtare të pjesës së qytetit, të lagjeve, dhe është një befasi që ka lagje ku kanë marrë pjesë mbi 500 qytetarë në dobime publike. Dhe ata me pjesëmarrjen e tyre kanë treguar që janë shumë të interesuar dhe janë mbështetës të kësaj iniciative të komunës Prezrenit për të zgjedhur organet e lagjeve dhe organet e fshatrave, në mënyrë që pastaj ata të jenë zëri i tyre kanë institucione komunale. Ju e dini që kuvendi i komunës ka 41 anëtar dhe jo gjithmonë janë të përfaqësuar në gjitha fshatrat dhe në gjitha zonat pjesë e kuvendit. Prandaj përmes së rregullore dhe përmes themelimit të këtyre këshillave ne pretendojmë që ta inkorporojmë edhe interesin e fshatit dhe interesin e lagjës në organet komunale. Pastaj do ta kemi në një fazë të fundit, e cila do të jetë faza e zgjedhjes këshillave në pjesën e Lumbaret, në fshatrat e Zhupës, dhe besoj që aty do të jetë një agjendë e mirë, një agjendë disa ditore, dhe pastaj do të raportojmë kuvend për zgjedhjet. Po them, në përgjithësi ka qenë një projekt shumë i vështirë, sepse rrezosh në çdo vend, në çdo lokalitet komisionit merr pjesë, pastaj të organizon zgjedhje të lira, fair, demokratike, dhe sigurisht që ka qenë një punë e madhe, po megjithatë si komision edhe si kryesues kuvendi jam shumë i lumtur që kemi arrit ta jetësojmë një projekt të këtij kuvendi për të ofruar shërbimet më afër qytetarëve. Ju keni pasur do thot fatin sepse në fakt kuvendi i komunës Prizrenit ka përfaqësohet nga subjekte shumëta politike, këtë rast edhe subjekte opozitare, ku mund të flitet për shembull për lëvizjen vendosje, Lidha Demokratike e Kosovës, pastaj për të tjerët edhe të cilët në kuadër të shumë propozimeve të tyre natyrisht kanë dhënë edhe kanë mospajtime të tyre, por megjithatë shpesh keni arritur që të neutralizoni, do të thotë pozitivisht ku flas problemet dhe arsyenat e gjithë kuvendarëve, të cilët me zërin e tyre kanë kërkuar që të jenë prezent brengat ose kërkesat, qofshin edhe të subjekteve, por qofshin edhe të elektorat e tyre. Po realisht unë jam mundu ta kem një bashkëpunim me gjitha grupat parlamentare, veçanërisht me anëtarët e kuvendit. Aty a e ndi në herë si parti apo e ndi gjithmonë vetëm si kryesues? Unë e kam thënë edhe në intervistat që kemi pas më herët që në momentin kur fillojmë mbledhjen dhe deri sa e konsideroj veten kryesues të kuvendit, për mua gjithë anëtarët janë anëtar të kuvendit dhe nuk kam asnjëherë vlerësime mbi baza politike dhe partijake. Pavarësisht që unë jam pjesë e një grupi parlamentar, mundohem gjithmonë punën dhe aktivitetin tonë. Po pjesa e grupit parlamentar të cilit i përkesni ju shpesh kanë pas ankesa se po lejoni hapësira më shumë se ç'duhet. Po shiko, tani kemi her pas herë ndonjë ankesë edhe nga opozita dhe nga vetë subjektet që janë të qeverisë në adresën time, për shkak që jap hapësirë njerëz apo të tjerë spal, megjithatë unë mundohem të jap pak më shumë hapësirë opozitës, sepse në vendet demokratike dhe në kuvendet ku me metodë zhvillohet procesi demokratik, sigurisht që opozita, për shkak që nuk ka pjesë e pushtetit, do të ketë pak më shumë hapësirë. Gjithmonë mekanizmi opozitar është për ta kontrolluar qeverisjen dhe pushtetin, prandaj këtë drejtë e kanë pas kur më kanë kritikuar se opozitës pak më shumë jap hapësirë. Kanë ndodhur sidomos kuvendarëve të opozitës pak më shumë. Shpesh u ke dhënë hapësirë natyrisht pikërisht kuvendarëve të lëvizjes së vendosje, megjithatë ata kanë qenë në herët pak kënaqur pas gjithë asaj hapësire që kanë pas. Unë gjithmonë jam mundu kur të kalohen hapësirat normale ta respektojmë rregullore. Prandaj kur një kuvendar
shkel rregulloren ose përdor një gjuhë jashtë parlamentare, atëherë sigurisht A ka ndodhur që të ketë Ka në ndodhur, kuvend ka ndodhur, një ka ndodhur. gjuhë jo të kuvendare? ka ndodhur rrallë herë nga një kuvendar, po gjithashtu jemi munduar që mos ta kemi si lajm atë debat që zhvillohet me një antar të kuvendit, dhe jemi munduar gjithmonë ta tejkalojmë, megjithatë her pas here përdoret edhe rregulloria dhe vendosin kriteret në fjalimin. Marë në përgjithësi ka debat pozit-opozit, po gjithmonë besoj dhe jam i bindur që gjithë kjo shkon në interes të komunës, në interes qytetarëve, sepse edhe opozita ngrit zërin për sigurisht për elektoratin e saj, edhe pushteti ka përgjegjësi sepse ka marrë obligime dhe ka marrë përgjegjësi nga qytetarët. Ju në mesirash keni takuar edhe qytetarë, shoqërinë civile, media dhe të tjera në një debat i cili ka pas të bëj pikërisht për ndarjen e dekoratave, që është shumë e rëndësishme për një komunë ose për një komunë çfarë është Prizreni pas Prishtinës numerikisht e dyta ose historikisht e para, dhe ajo në fakt ka kaluar me propozime të natyrave të ndryshme. Sa janë të kënaqur me propozimet që janë dhënë dhe si do të shkojë tani këtë vit ose si do të bëhet në vitet e ardhshme pikërisht ndarja e dekoratave me njojeve të cilat do t'i ndajë kuvendi komunës gjithsesi dhe kryetari i komunës dhe vetë komuna Prizreni. Po ne thashë edhe më herët kemi 5 rregullore aktualisht që i kemi në debat publik. Njëra nga ato është rregulloria për ndarjen e çmimeve dhe dekoratave. Nga debatit që ne kemi zhvilluar edhe me shoqërinë civile dhe me anëtarët e kuvendit, kemi marrë inputet e fundit për ta finalizuar rregulloren. Sigurisht që ka ardhur një pjesë e propozime nga shoqëria civile dhe mediat, dhe të gjitha këto do të inkorporohen në rregullore, në mënyrë që nga viti i ardhshëm të kemi një proces fair të hapur të ndarjes së çmimeve dhe dihet se kush në cilën çmim për cilën fush do të mund ta merrte. Dhe pastaj cilat janë kriteret për marrjen e dekoratave. Pat edhe propozime për emrime të reja për ndarjen e miliojeve, për shembull, njëri nga ato ishte për njërin nga kuvendar, për shembull për Masrashale. Po ishte një propozim nga shoqëria civile, përkatësisht nga zoti Bashim Gashi, që një nga çmimet për demokraci ta kenë titullin e ndjerit aktivistit shumë vjeçar dhe kuvendarit të parë, veteranët të këtij kuvendi, ndjerit Masrashale, dhe me kënaqësinë më të madhe ne e kemi inkorporuar si propozim. Sigurisht për gjitha propozimet do të vendosë vota e kuvendit, por unë besoj që propozimi ka qenë shumë e vend dhe jam shumë i bindur që do të jetë pjesë e njërin nga çmimet që do të ndahen nga kuvendi i komunës për personalitetet ndryshme dhe individ që kanë dhënë kontribut në fusha ndryshme në komunën tonë. Prandaj do të jetë pjesë e këtij çmimi, do të jenë edhe çmime të shumta tjera, si qytetar nderi i qytetit, pastaj çmimi Dr. Daud Mustafa për mjekësi, edhe Gjevat Berisha, Remzi Adema, dhe shumë çmime të cilat janë vlera dhe janë emra që kanë nderuar në përkohë qytetin tonë. Ju përmendet do thot nga këto 5 rregullore të cilat tani më i keni në diskutime, si për 2 prej tyre i diskutuan, në fakt 3 tjera çka kanë të bëjnë? Është edhe rregulloria e cila parasheh pjesëmarrjen e qytetarëve dhe mediave edhe shoqërisë civile në artimin e planeve rregulluese urbane. Ne kemi menduar si komunë që të inkorporojmë sa më shumë qytetarë kur tartohet një projekt për një plan caktuar në një lagje të caktuar. Mendojmë që pjesëmarrja e njerëzve, e qytetarëve, pjesëmarrja e ekspertëve në këto debate kishme kontribuar dhe kishme ndihmuar komunën në mënyrë që të ketë një plan sa më të mirë dhe të inkorporohen gjitha interesat e lokaliteteve në kohën kur zhvillohen këto debate publike dhe këto dëgjime publike për caktimin e lokacioneve ndryshme në momentin kur rregulloria është në debat publik apo plani rregullues urban. Ju dini që planet rregulluese janë dokumentet më të rëndësishme që merreten në kuvendin e komunës dhe dëshirojmë që këtë përgjegjësi ta ndajmë bashkë me qytetarët dhe kërkesat e qytetarëve të jenë pjesë e planeve të cilat ne planifikojmë të miratojmë. Dhe tash ka pas debate, her pas here edhe pjesëmarrje DAP. Tashi me këtë rregullore komuna obligohet përmes mekanizmave vet që të ketë sa më shumë njerëz ekspert qytetar në këto debatet dhe këto dëgjime publike, në mënyrë që pastaj plani rregullues urban i një lagje të caktuar të ketë gjitha interesat dhe gjitha kërkesat e lokalitetit ku bëhet plani. Pastaj kemi edhe 2 rregullore të cilat kanë të bëjnë me drejtorinë e financave, njëra është rregulloria për tatimin dhe njëra për pronën e palueshme, edhe këto janë duke zhvilluar debatet dhe po mirën inputet e fundit dhe kërkesat e fundit në mënyrë që rregulloria mos ketë lëshime dhe mos ketë
mungesa të interesave të qytetarëve të komunës tonë. Kur flasim për 14 pikat, 14 seanca të cilat i keni organizuar dhe i keni mbajtur, 12 për tyre kanë qenë të rregullta dhe 2 për tyre kanë qenë të jashtëzakonshme, megjithatë si e keni vlerësuar do thot ose cilat kanë qenë momentet të cilat i mbon mend brenda vitit kalendarik 2015 kryesuesi si raste pak ose si pika me të cilat natyrisht keni pasur mundësi të diskutimit më të gjerë ose analizave më të gjera nga kuvendarët, qofshin ata opozitarë ose qofshin edhe vetë nga kuvendarët të pozitës të cilët janë në seanca. Po, më thënë drejtën, një për seancave që ne i konsiderojmë më të rëndësishme janë seancat kur të miratohet buxheti i komunës dhe kur të rishikohet buxheti i komunës në qershor, sepse ky dokument është dokumenti më i rëndësishëm që komuna miraton. Dhe është përgjegjësi ekskluzive. Ligji për veçërisë lokale e ka si përgjegjësi ekskluzive kuvendit. Dhe edhe nëse votohet, sigurisht që rezultatet pozitive do të shihen më njëherë vitin tjetër. Ndërkohë, nëse smiratohet edhe ka probleme financiare, sigurisht që pasojat do të jenë më edhe për komunën e Prizrenit, por edhe për gjithë qytetarët e komunës së Prizrenit. Prandaj, kjo është një për seanca që është seanca që lën për shtypjet më të mira, edhe atëherë kur ka debat të ashpër, edhe kur ka vërejtje, sepse kanë drejt kuvendarët të kenë vërejtje në rast se kur miratohet buxheti, sepse është një dokument shumë i rëndësishëm. Gjithashtu, edhe të hartimi i planeve rregulluese urbane, ta kemi parasysh. Planet të cilat miraton kuvendi i komunës janë dokumente strategjike për zhvillim ekonomik, sepse planet miratohen për një kohë afat gjate, edhe gjitha bizneset, gjitha ato të cilat fabrikat ndryshme që hapen hynë nëpërmes këtyre planeve, sepse i rregullohet terreni për ndërtimin e objekteve biznesore dhe për fabrika. Prandaj këto janë dokumente që kur miratohen, domethënë sjellën një kënaqësi të anëtarëve të kuvendit edhe veçanërisht edhe të une. Pastaj seancat të cilat nuk dëshirojmë të kemi asnjëherë janë ato seanca të jashtëzakonshme kur thirrën për temat të cilat ndoshta edhe kuvendi nuk do të duhet të diskutonte sepse nuk janë kompetencat të kuvendit, por sigurisht që ligji për veçërisë lokale e mundson edhe zhvillimin e seancave të jashtëzakonshme edhe atyre urgjente, prandaj Sa jeni ju si kryesues i kënaqur me kërkesat e kuvendarëve të cilët i paraqesin në kuadër të seancave dhe në fakt sa jeni i kënaqur pastaj karshi përgjigjeve të cilat i japin drejtorët ekzekutiv ose qofshin ato me shkrim, sepse ka pasur ankesa në këtë drejtim, sidomos nga partitë opozitare, nga kuvendarët opozitarë, se nuk i marrin përgjigjet e duhura ose nuk i marrin me kohë. Sa qëndron kjo dhe si vlerëson ju si kryesues këtë raport ose këtë mirëkuptim që duhet marrën ata, sepse është një rregullor, është një ligj që ata duhet i kenë për një kohë të caktuar, qofshin 30 ditë, 7 ditë sa është me ligj, që t'i kenë përgjigjet e tyre. Ekzekutivi do të thonë të ka obligim ligjor të përgjigjet kuvendit, sepse kuvendi është mekanizëm që kontrollon punën e ekzekutivit dhe sigurisht edhe të pyetje përgjigjet gjithmonë drejtorët janë të obliguar të kthejnë përgjigjet, qoftë me shkrim, qoftë me gojë anëtarëve të kuvendit, sepse ata i bëjnë nga një shqetësim qytetar dhe nga një pengesë që mund të jetë në komunën e Prizrenit. Viti i parë ka qenë me vërejtje ndryshme nga anëtarët e kuvendit që drejtorët her pas here nuk kanë kthyer përgjigje, por këtë vit dukshëm kemi përmirësim dhe kemi në 95% raste gjitha përgjigjet janë kthyer anëtarëve të kuvendit dhe ju e shihni që në seancat e fundit ka gjatë mira të anëtarëve të kuvendit. Janë megjithatë tre nga drejtorët ma agilt, kushtimisht si quaj që kanë vënë përgjigjet të drejta. Sepse projektet janë më të shumta në këto drejtori. Kemi drejtorinë e shërbimeve publike, të cilën ka më shumë punë, kryen më shumë punë, urbanizmin e kemi më specifik, edhe inspektorati gjithashtu, arsimi janë tema me të cilat i shqetësojnë pak më shumë kuvendarët dhe më shumë ka pas pyetje për këta drejtor. Po thamë që kanë filluar të kthehen përgjigjet mirë dhe me kohë. Sigurisht kemi pak mungesë për caktimit këtyre formave rregullore të punës. Sigurisht që do ta revidojmë edhe këtë rregullore, sepse është një vullnet edhe anëtarëve të kuvendit dhe pastaj në mënyrë ligjore do të përcaktojmë obligimet e ndërsjellta të kuvendit edhe drejtorëve sa i përket pyetje e përgjigje dhe do të besoj që do ta kemi një mirëkuptim edhe nga ana e ekzekutivit. Po thash që dukshëm
kemi përmirësim dhe kemi një krahashmëri të anëtarëve të kuvendit sa i përket pyetjeve përgjigje. Natyrisht, ju pikërisht te kjo shkuotet të çështja të cilën edhe unë dëshiroj ta bëj, se e kisha në plan gjithsesi bisedoja, sepse njëra nga pikat që kryesisht ju merr shumë kohë kuvendarëve dhe natyrisht edhe kuvendet në përgjithësi është edhe për faktin se ju e keni caktuar si pikë të parë ose pikë dytë pas miratimit të proces verbalit e keni pikërisht pyetje përgjigje dhe që në fakt ajo më shumë të merr kohën dhe disi duket se ajo i lodh kuvendarët me pyetje përgjigje dhe më pastaj s'di sa ata e kanë ndoshta vallësinë dhe mundësinë për t'i paraqitur kërkesa të tjera, që natyrisht kanë rëndësinë dhe rolin e veçantë. Unë e thash që rregulloria ka një mangësi këtë drejtim, për shkak se me rregulloria të punës, pika e tretë e rendit ditës është pyetje dhe përgjigje. Pas miratimit të rendit ditës dhe pas proceseve verbaleve, do të thonë fillimisht anëtarët e kuvendit kanë hapësirë për me bërë pyetje dhe drejtorët për me përgjigje. Prandaj kjo e merr kohën më të madhe dhe për këtë e konsiderohet si mungesë ose si vrejtje për rregullorin e punës. Sigurisht ne do ta revidojmë prapë dhe do ta specifikojmë do të bëhet me miratimin e kuvendit apo absolutisht. Absolutisht rregulloria e punës, miratimi i rregullores punës me do mbesdo e kërkon votimin në kuvend edhe statuti dhe gjitha ato breveri kanë specifika në votim sepse për statutin paraqiten 2/3 e anëtarëve të kuvendit. Megjithatë ka vullnet të anëtarëve të kuvendit për me ndërhyrë këtë pikë, ndoshta për me kufizuar minutazhin. Sepse çdo anëtar i kuvendit ka hapësirë të mbajtjes fjalimin nga 5 minuta për secilin pikë të rendit ditës. Pra ashtu shefat e grupeve të cilët e kanë 10 minuta. Mënyrë të veçantë. Ndërkohë edhe te pyetja dhe përgjigjet, te kjo pikë, anëtarët e kuvendit po e shfrytëzojnë këtë kohë për 5 minutash. Ne kemi dy propozime. Propozimi i parë do të jetë që anëtari i kuvendit në pyetje dhe përgjigje do të ketë hapësirën për 1 deri në 2 minuta. Dhe propozimi i dytë do të jetë që pyetje përgjigje të bartet në fund dhe të jetë pika e fundit si pyetje përgjigje dhe të ndryshme. Do thonë një pikë e përbashkët. Dhe në të dy këto ka ide dhe mendime ndryshme, por njëra nga këto do të jetë. Unë jam parapëlqyer që kjo të jetë si pikë e tretë e rendit ditës, po të kufizohet në minutazh dhe të ketë anëtari i kuvendit 1 minutë kohë me bërë pyetje, sepse pyetjet mund të bëhen për 1 minutë. Po të parashtrohen. Edhe pastaj nëse e marrin tërësi, nëse dojnë 41 kuvendarë me bërë pyetje, 41 minuta përfundon kjo pikë e ditës. Plus shefat e grupeve parlamentare nga 5. Po gjysma anëtarëve nuk bëjnë pyetje. Atëherë mendojmë që për 30 minuta kjo pikë mund të shterret, edhe duhet të ishte aty ku është, sepse anëtarët e kuvendit kanë shqetësime të ndryshme, edhe i bartin shqetësimet e qytetarëve, edhe të grupeve ndryshme të interesit dhe pse jo të mos diskutohet kjo kuvend komunës, po të ketë kufizim. Ju keni mbajtur do të thotë 14 seanca, në fakt janë numerikisht janë më shumëti në nivelin e Republikës Kosovës, jemi në fund të vitit kalendarik, në muajin e fundit të vitit kalendarik 2015. Ke edhe ndonjë seancë solemne apo ke të radhës? Jo, ne planifikojmë takime një seancë pune të kuvendit, sepse planifikojmë që disa nga rregulloret të miratojmë këtë seancë dhe kemi edhe disa pika të cilat janë të rëndësishme për përfundimin e këtij viti. Veçanërisht rregulloria për tatimin pronë kërkon që deri me fund vitit të miratohet për shkak se hym vitin e ri fiskal buxhetor. Dhe gjithashtu do ta kemi edhe një takim solem të anëtarëve të kuvendit të fundit vit, me qëllimin më të mirë që kemi të pim nga një kafe dhe bashkëbisedojmë lirshëm pa ndonjë agent të kuvendit të komunës. Unë dua t'ju falenderoj shumë, cili do të ishte mesazhi juaj, sepse unë besoj që edhe një herë do të kemi ndoshta mundësinë të bashkëbisedojmë për punën dhe rrumbullaksimin e vitit 2015. Megjithatë, cili do të ishte mesazhi juaj për takimin e sotëm gjithsesi për mysafir në studio këtë emision, cilin e kemi çdo javë. Faleminderit edhe një herë për ftesën. I dëshiroj sigurisht gjithë qytetarëve të komunës prezencë shëndet. Edhe nëse nuk do të kemi rastin kemi intervistë tjetër, sigurisht edhe festat e fundvitit të jaroj, dhe natyrisht si mesazh do ta kem që ata mos të rreshtin të kërkojnë nga ne qoftë tema ndryshme, qoftë edhe për punë të kuvendit, sepse ne jemi aty për problemet e tyre, jemi aty që të zgjidhim problemet madhore që kanë qytetarët e komunës prezente dhe qytetarët përgjithësi, dhe ne jemi të gatshëm që të jemi 24 orë në shërbim qytetarët e komunës prezente, edhe si kuvend, por edhe si komunë tërësi.
Ranieri, ju falenderoj për ftesën, dhe dysha sukses atë juve. Ju falenderoj shumë që ishte me ne pramisht të nderuar të televizionit Besa, ishe me kryesuesin e Kuvendit Komunal të Prizrenit në kuadër të mysafir në studio intervistë javore, e cila bëhet çdo javë dhe duke shpresuar se bashkë me zotrin Gashin ndoshta do të jemi deri në fund të këtij viti kalendarik edhe një herë, që thatë mirë dhe mirëmbëjtje.